Ambasadori Bashkimit Europian e Toresekuj dhe homologët të vendeve të BE-s në Tiranë kanë patur një takim për 120 minuta me kryetaren e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Lefteri Jeleshi, si dhe nënkryetaren Denar Biba. Menjëherë pas takimit, kryetaria Kqz-s dhe nënkryetari thanë se në këtë takim është diskutuar lidhur me procesin zgjedhor të 23 qershorit, ndërsa nuk dhanë detaje specifike për temat e diskutuara. Burime pranë kësaj tryeze bëjnë të ditur se kryetaria Kqz-s Lefteri Jeleshi ka paraqitur punën përgatitore që Kqz ka bërë deri në këto momente për zgjedhjet e 23 qershorit. Zonja Leshi mësohet të ketë thënë se procesi përgatitor po ecën normalisht në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për garën elektorale të 23 qershorit. Por nga ana tjetër, nënkryetari i Kqz-s Denar Biba në këtë takim ka shprehur shqetësimin e tij lidhur me disa vendime që Kqz ka marrë jo me votim të cilësuar siç e kërkon kodi zgjedhor. Zoti Biba mësohet të ketë thënë se dy çështje minojnë procesin zgjedhor ende panisur, për ndarja mandatëve si dhe vendimi për ndarjen e zonave të administrimit të zgjedhjeve. Një tjetër shqetësim për nënkryetarin e Kqz-s ka qenë pikërisht e rregulloria brendshme e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila ende vijon diskutimin e saj në Kqz. Për zotin Biba, këto tre çështje mund të minojnë procesin zgjedhor ende pa u nisur. Ndërkohë, ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian kanë dhënë mbështetjen e tyre për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në përgatitjen dhe mbarvajtjen e procesit zgjedhor të 23 qershorit. Burime thonë se në këtë takim përfaqësuesit e diplomacisë së huaj, përveç mbështetjes, nuk janë dalur në asnjë çështje specifike lidhur me veprimtarinë e Kqz-s apo edhe klimën parazgjedhore. Ndërkohë, pas largimit të kryetares dhe nënkryetarit të Kqz-s, ambasadorët e Bashkimit Evropian kanë vijuar edhe më tej takimin e tyre.